Me rastin e vizitës së kryetarit të Bashkisë së Tiranës, së bashku me nxënësit e klasës së 9 të Shkollës së Kuqe, në ambientet e Coca-Cola Bottling Shqiperia Sh.p.k, u prezantuan dy projekte të rëndësishme: Vizita në fabrikën Coca-Cola, Parku i Lojërave Coca-Cola. Të pranishëm në këtë event ishin kryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Erion Veliaj, zoti Blendi Gonxhe, drejtori i Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, përfaqësuesit e CCBS, presidenti zoti Luka Busi, administratori i përgjithshëm zonja Kristina Buzi Ferruci dhe drejtori i përgjithshëm zoti Luigi Verardo. Projekti Vizit në fabrikën Coca-Cola është një eksperiencë unike të shohësh nga afër se si prodhohet pija më e famshme në botë. Çdo vit Coca-Cola mirëpret më tepër se 2000 nxënës dhe student dhe ka si objektiv të rrisë këtë numër çdo vit. Por synimi i Coca-Colas është që të nxjesh një stil jete aktive dhe të shëndetshme. Kjo është arsyeja pse në bashkëpunim me Bashkinë e Kryeqytetit, CCBS do të investojë dhe ndërtojë parkun e lojërave Coca-Cola. Zoti Luigi Verardo, drejtori përgjithshëm i CCBS, u prezantoi pjesëmarrësve projektin e parkut të lojërave dhe u shpreh: "Nisma e parkut të lojërave u jep mundësinë të rinjve të kenë një hapësirë të dedikuar pranë vend banimit, ku mund të luajnë dhe të argëtohen." Nga ana e tij, kryetari i Bashkisë së Tiranës, zoti Erion Veliaj, theksoi vlerën e madhe që ka mbështetja e sipërmarrësve privat në projektet për komunitetin dhe krijimin e hapësirave argëtuese. Do të thotë që një kompani ka impakt në një komunitet shumë më shumë se sa ajo që ne shohim në një reklam. Nuk ka asnjë ligj që e detyron Coca-Cola që të bëjë këto këndet e lodrave për fëmijë. S'ka. Nuk ka asnjë ligj që e detyron Coca-Cola që të bëjë këto organizimet e futbollit, siç është e kampionati që pam. Nuk ka asnjë ligj pra që të detyron të kesh përgjegjësi sociale. Por kompanitë e mira dallojnë nga kompanitë e tjera sepse përveç gjërave të lishme kanë edhe një dozë të lartë etike. Do të thotë që mendojnë edhe për komunitetin ku shërbejnë. Zoti Luka Buzi, presidenti CCBS, theksoi: "Ne jemi gjithmonë krenar për të kontribuar në zhvillimin e hapësirave publike me një kënd vështrim të orientuar drejt natyrës së gjelbërt dhe me programe të dedikuara për stilin e jetesës së shëndetshme. Programet e dedikuara si të rinj të gëzuar dhe pas shkolle do të jenë një shtys për të ndryshuar mënyrën e jetesës, duke nxitur të rinj të luajnë me njëri tjetrin në natyrë, krijim të rinj artistike e të tjerë."